shumë. Kombe, në të cilat shumica pjene mua me danë, edhe të zgjedhëm një kryeministër prit të krishterë. Kjo më duke dhe shë luftata më e madhe që mund të bëjmë shqiptarëve. Edhe këtë e thom jo vetëm këti që të bëjmë një luftatë të zbrazur, po kur të herë që kam brastu, kam patur rastin kur isha në Shqipëri, kam hipur kalit dhe kam shetitur fshatë me fshatë dhe kam folur me fshatarët, me shqiptarët, fshatarët dhe me të vërtet u çudita për shkojtësinë e tyre. Edhe a herë atash me të vërtet, ky popull meriton çdo sakrificë që të fitoj një liri. Vatra Pastaza ka bërë një punë të lavdëruar duke botuar libra. Libra të shqipotohen shumë dhe kjo s'ju duket në një me rëndësi. Por libra që botohi Vatra ishin libra që botoheshin për herën e parë shqip. Si Othellua për shumë që botua për herën e parë, si Baraka e Ibanjesit, si historia e Skënderbeut, si Don Quixote i Manchës, shqip edhe si historia e Skënderbeut, shqip edhe inglisht, dy herë shqip, një herë inglisht, si Albania, Rock Garden of Southeastern Europe. Këto janë ca nga shërbimet e Vatrës në kohën e shkuar. Shërbimet e Vatrës në kohën e tanishme mund të përmbledhen me fare pak fjalë. Diellin, i cili ju përmenda më përpara, po vazhdon këtu edhe ndriçon opinionin publik të shqiptarëve edhe u jep shqiptarëve një tribunë ku të çfaqen mendimet, ku të këmbejnë mendimet për punën e Shqipërisë. Edhe mos e kujtoni se Dielli dhe Vatra janë organizata të cilat e kanë jetën të shkurtër. Kemi ca miq shumë të mirë, shumë dorëhapur, të cilë kanë bërë plane që të sigurojnë për jetësim e Diellit edhe të Vatrës. Në më dhenë. I të gjuat e emrat ato skalashipet që ka dhenë Vatra, edhe nuk di a e kuptoni atë rëndësinë e kësaj pune. Në kohën e vjetër, kur veja unë në Harvard, tuition fee, ajo pagesa për në motë që 150 dolarë, urtit të kjerë a herë dolari, kishte një vlerë më të madhe. Po, si të kjo, 150 dolarë, edhe besohëm një që 4 vjetë që ndenja atje në Harvard nuk pagova asime të likë. Parate parave, të kur u shkrova i pagova, se ndryshe nuk mund të shkruashe. Po me të shkruar, po se ju shkrova atje, ju registrova, kërkova një vua, i mora prapa të parate që u dhashe. Edhe qa herë, një se mbarova, merë një scholarship, se desh për një markat, i merë një një A, edhe rralë zbris një në B. Kam qenë djalë i mirë.